Jeta ju ndryshoi për 20 sekunda. Familia Demaj ishte duke qëndruar në dhomën e ndejes, kur papritmas dëgjuan një zhurmë. Shtypja ujit ishte aq e madhe sa që theu deri në shtëpisë së tyre në lagjen Aslançeshme në Pej. Qatë shumë ka pas ujit me shumic, e ka thuj murin mbrojtës këtu. Prej murit mbrojtës prejrë ju ka hi mrena, dhe me thonë deri në katë dytë, ashtarë ujit. Edhe këtu konë dhe me thonë komplet familje eme, i kemi pas edhe 2000 vajgjel. Kanë tentu me i qitat atë vajgjelit në tjetër nëndë, dhe me thonë me nëzirë jashtë. Vrulli madhi ujit hapi këtë vrim, e cila barti trupin e Dionit e nënës e tij Mirsada. Pas disa orësh kërkim, trupi i voglushit 5 vjeçar u gjet në shtëpinë e fqinjeve të tyre. Djalin e vogël vetë kemi qenë në spital, kemi jap ndihmën e parë, më shpresë, më sa gjallë, më sa nëna. Kemi thirrë ambulancën, nuk kanë pamundësi, kanë thonë se kanë marrë me. Pak metra më larg nga kjo shtëpi, ekipet e kërkim shpëtimit nxorën edhe trupin e nënës, pa shenja jete. Këta tuj të rejk të tjertë, se shumë konuj. Ajo birë atje, ajo vrima që shijet, i ka të rejk dhe më thonë, grunë e vlaftë dhe djallë në vlaftë. Djallë në vlaftë kemi gjithë po, djallë në vlaftë kemi gjithë në këtë shpinë të filë mbra paneve, ndërsa grunë e vlaftë kemi gjithë tri shpijë atje ma poshtë në podronë. Jëmë konë të merë. Të mirën që prietuan të shtunë mbrema e rëfyën edhe disa banorë të tjerë, të cilët ishim po ashtu të rezikuar. Nga këtu vëshime, 4 persona janë duke u trajtuar në spitalin e Pijes. Si pas burimeve të shtatë, në mesin e tyre është edhe një polic i cili po ndihmonte qytetarët.